Ndonë se në nisje të këtij rrugtimi televiziv, produksioni Ferma VIP kishte paralajmëruar me të madhe se reality show i këtij viti do të zgjaste plot 100 ditë, planet kanë ndryshuar rrugës. Kohët e fundit kanë qarkulluar zëra të shumtë për një përfundim më të shpejtë të garës dhe tashmë është zbuluar arsyeja e vërtetë dhe strategjike që fshihet pas këtij vendimi të papritur. Data zyrtare që po qarkullon për finalen e madhe është mesi i muajit qershor, ku data 15 ose 19 qershor shihen si opsionet finale për ndarjen e çmimit të madh. Mbyllja e parakohshme e këtij edicioni nuk lidhet me mungesën e audiencës, por me dy faktorë madhor të jashtëm që do të rrezikonin shikueshmërinë nëse programi do të shtynte xhirimet deri në muajin korrik. E para, ethet e kampionatit botëror. Arsyeja kryesore dhe më strategjike është nisja e kampionatit botëror të futbollit. Ky event gjigant sportiv pritet të mbërthejë të gjithë audiencën përpara ekranit, duke e bërë të vështirë mbajtjen e vëmendjes maksimale te dinamikat e fermerëve. Dhe 2, sezoni i nxehtë i verës. Me ardhjen e mesqershorit, vëmendja e publikut zhvendoset natyrshëm drejt plazhit dhe pushimeve, çka sjell rënje të audiencës televizive në orët e darkës. Për t'i paraprirë kësaj situate, produksioni ka zgjedhur kohën ideale për të mbyllur programin në pikën e tij më të lartë. Në këtë mënyrë, Ferma VIP do të ulë siparin përpara se vëmendja e shqiptarëve të zhvendoset tërësisht tek sporti dhe pushimet e verës. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.